Denisa Bushka, 34 vjeqe, ula në arrest shtëpije nga gjykata e Tiranës këtë të shtunë pas arrestimit më 12 prill me 20 doza kokaine gati për shitje në zonën e komunës e Parisit. E reja mundi t'i shpëtoj burgut pasi nuk ka kushtë kujdeset për 2 fëmijet e mitur. Denisa Bushka punonte estetiste në disa salone në kryqytet dhe bashkë me shërbimin. Disa klientëve u shiste edhe doza kokaine, nga 10 deri në 50 gram. Dyshimet e policisë janë edhe për personat të tjerë, të përfshirë në trafikimin dhe shqitjen e drogës si bashkëpunëtor të gruas dhe hetimet vjojnë. Kokaina është lënda narkotike që është shitur më shumë për gjatë muajve të parë të vitit 2023 në kryeqytet, ndërsa janë disa zona ku janë të përqëndruar kryesisht lokalet e natës, ku shpërndarja kësaj lënde narkotike është bërë më e madhe. Nga të dhënat e sektorit të narkotikeve në policinë e Tiranës, kokaina është droga që zë peshën më të madhe të shitjes në treg, krahasuar me llojet e drogave të tjera. Kryesisht kokaina shpërndahet në lokalet e natës në Ishblok, në komunën e Parisit dhe në Tiranë të Re. Në rritje janë edhe arrestimet e shpërndarjes së heroinës krahasuar me një vit më parë, thon burimet pranë policisë së Tiranës. Nga janari deri në fund të marsit u arrestuan dhe u hetuan në gjendje të lirë 450 persona për shitje të lëndëve narkotike të llojeve të ndryshme. Dhjetra prej tyre janë kapur kryesisht me sasi të vogla, pas hetimeve disa mujore me përgjime pore dhe me blerje të simuluara nga të infiltruar. Në tre mujorin e parë të vitit 2023, në kërkim u shpallën 10 persona. Problem vjojnë të mbeten furnizuesit të cilët në pjesën më të madhe të rasteve kanë mbetur të pa identifikuar, por policia ka mundur të zbardhë skemën që ata përdorin për shpërndarjen e narkotikëve. Ata rekrutojnë kryesisht shpërndarës që janë të moshave relativisht të reja, 20 deri në 30 vjeç, por nuk kanë munguar rastet edhe të minorenëve. Ata që janë shpërndarës kategorizohen në pjesën më të madhe, edhe si përdorues.